Mbeturina të gjithandej qytetit janë bërë shqetësimi madh për Feriza Jasit. Përveç vendeve të tjera, numëri madh i mbeturinave gjendet edhe në për hapsirat ku janë të vendosur kontenjerët, për shkak se qytetarët e pandërgjatshëm nuk po e marrin mundin që ato mbeturina t'i fusin brenda në kontenjer, por i lënë skajti, ku nga qend enda cak ato po shpërndahen në për rrugë. Në ndërmarrjen publike pas tërtia, si zgjidhje për këtë gjendje e shohin shtimin e numrit të kontenjerve. Kontenjerat aktual në qytet që vendosin kryesisht në tre rrugë të qytetit, i kemi 11 pika të vendosur 19 kontenjerë në tërësur, që aktualisht nuk janë të mjaftueshëm për shkak se ka filluar rritja e sasisë mbeturina apo rritja e numrit qytetarëve. Ndërsa drejtori i shërbimeve publike në Feriza Jarben Halili tha se së shpeti do të hapen procedurat e tenderimit për blerjen e kontenjerve në doksor. Do të shtojmë numrin e kontenjerve në pika caktuame ku pastërtia është më të arsyeshme me vendos. Do të startojmë një proces tenderimit pikërisht për kontenjer në doksor. Ka kontenjer edhe mbi doksor në për zona caktuame qytetit, mirë po, si pas raporteve që i kam nga pastërtia, arsyeja e largimit kontinjerve mbi toksor është përshkak se nuk janë të regushëm të efekshëm kontinjerët mbi toksor, ndërsa këta në toksor ma shumë të efekshëm. Do të ashtim numën e kontinjerve edhe në vendet caktume, edhe në toksor, edhe mbi toksor, edhe kontinjerë dvegjë në për qytet, kem para po edhe të porku i liris edhe gjithë kun ku ka porqe. Mirë po dhëtë me posë parasysh që në numër i kontinjerëve janë dëmtu nga vetë qytetarët e komunës. Halili tha se janë duke hartuar një plan për menaxhimin e mbeturinave, por theksoj se për zbatimin e ti duhet ko. Jemi duke bisedu për një plan që është zbatu në Prizren, që është funksional në Prizren, e mirë po ka qenë plani përbashkët edhe i donacioneve dhe nga komuna, që për momentin komuna që mësë mirë i funksionar me menaxhim mbeturina është Prizreni, është një kosto bukur e mirë, me gjithatë komu bon dorja dhe komposterve në për ekonomi familjare, për shemë klasifikimin mbeturina në vendin e burimit ku kryu në ato mirë, po është një projekt pak ma fatë gjatë e që në gradualisht do të konsultume me pasërtin edhe me interesat tjera qytetarve si dhe të kompanijinve ndryshme që janë gatshëm me investu në menaxhim të mbeturina. Kuptohet, kemi obligim ndaj një plani komunal për menaxhim të mbeturina që është aprovuar në kuvend edhe që duhet t'i përmbahemi. Është caktu, kemi probleme edhe me mbeturina të ngorta, nuk është vetëm me mbeturina të mvisëris. Mirë po prapë unë kërkoj nga qytetarët që të paktën aty ku kemi kontenjer, aty t'i hodhin mbeturinat. Sepse shë, unë e kam disa fotografi terenit, mundeni mi po, për shumë është kontinjeri, ma shumë kom mbeturina jashtë kontinjeri, që sa në kontinjer. Po pikrisht dhe në vend, ato të jenë 2-3 kontinjeri? Pikrisht, jemi të diskutu mundësin, aty ku e kemi një, me shtu edhe një. Në pushtetin lokal e shfaqën brengën edhe për mungesën e një inspektorit të ambientit në kuadrë të drejtorisë shërbimeve publike.